Ekipi dhe asist në volejbol për meshkuj nuk ka arritur dot ta fitojë ndeshjen e katërt të Kupës së Shqipërisë, ku që Blutë mboshtën me rezultatin e pastër 3-0 nga Tirana, brenda në pallatin e sportit Qazim Dervishi. Ekipi Shkodran nuk ishte në lartësinë e duhur në këtë takim, teksa Bardhe Blut fituan 3 sete në shifrat 25-17, 25-20 dhe 30-28. Pas humbjes, trajneri Vllaznisë Artan Kalaja tha se në këtë ndeshje ndikuan mungesat e volejbolistëve të dëmtuar. Ndoshta u kujtu me vonë për me lujt, megjithëse skuadra vun pak nga dëmtimet, por gjithsesi kjo nuk ashtu si vikim. Ne ishim përgatit, por ajo që bëmë në servitje nuk u bënë në ndeshje. Ishte i humje që unë mendoj që ne ishim barabart, por vendosen në pikë të veçanta, vendosen gabimet që bëmë ne. Dëmtimet bajnë të veten, kena lojtar të kryesor të dëmtum, për shembull Talanin, kishim Qemen sot të dëmtum, Bilesa i Lujti i dëmtuar, Gersi Jula, e kështu që me të drejtën të janë faktor që jo të vegjel që ndikojnë edhe në rezultatin e ne. Nga ana tjetër, trajneri i Tiranës Arben Saku ishte shumë i lumtur me këtë fitore. Skuadra sot ishte përgatitur gjithë javës për këtë ndeshje, sepse për ne ishte një finale. Dhe fitimi i këtij takimi ne na çon direkt në 4 më të mirat e Kupës së Shqipërisë. Gjithçka s'ka mbaruar, por gjykoj që neve tash kemi bërë një hap shumë të rëndësishëm për të ballafaquar në 4 më të mirat e Shqipërisë. Ndërsa për sa i përket seteve, skuadra luajti e disiplinuar dy setet e para, dhe setin e tretë diçka nuk shkoi. Filluam duke gabuar shumë. Kjo ndeshja me Shkodrën sot ishte një ndeshje shumë dinjitoze. Pas katër ndeshjes, Vllaznia trajnerit Artan Kalaja ka arritur të marrë dy fitore dhe dy humbje, duke grumbulluar 5 pikë dhe ndodhet e pozicionuar në vendin e tretë në grupin B.